Sašum vapće beka këtu. U lodha. Shumë. Dhe nuk shikoj gjurëm uj. Dhe nuk ka as gjurëm jetë. O, zotim, po nga vinë këto re? Ato nuk ishin më parë. Por, do t'a vazhdoj rrugën. Se ndoshta takojnë do një uthtar. Dhe gjej pak uj që të freskohem. E çuditshme këto re. Nuk kam parë ndonjëherë re në verë. Banditë kokës tinë në Abdullahut. Banditë kokës tinë në Abdullahut. Vadite kokës tinë në Abdullahut. Vadite kokës tinë në Abdullahut. Oh, e çuditshme se si zëri vjen nga reja. Po kush është ky njeri me emrin Abdullah që urdhëron në reja të vadisi kopshtin e tij? Po ku është ky kopësht? Po unë nuk shikoj asë një gjurëm jetën në këtë shkretë tjirë. Do të ndjek këtë re që të shohë se ku të shkoj. E çuditshme, kjo re po i drejtohet të maleve të larta. O, zoti im, çfarë po shikoj? Kopësht në shkretë tjirë. Shiu po bie brënda kufive të kopshtit dhe nuk e kalon atë. Pa dyshim që duhet të jetë ky kopshti që të gjova nga zëri më parë. Do të hyj aty që të shikoj se çfarë fshihet pas tij. Paqja e Zotit qoftë mbi ty. Edhe mbi ty qoftë paqja e Allahut. Mirë se vjen, mik i nderuar. A mund të ma tregosh emrin o njeri? Emri im? Po pse po pyet për emrin tim? Do të tregoj çdo gjë pasi të më përgjigjesh. Mirë, emri im është Abdullah. Emri që vinte nga zëri i res. Zë? Çfar zëri thua? Po për çfar po fletu i panjohur? Nuk po të kuptoj. Është ai zë që unë dëgjova mbi atë re, që urdhëronte të vadiste kopshtin tënd. Falendërimi i takon Allahut. Të lutem, më trego njëri i mirë, si arrite këtë kopësht? Çështja është shumë e thjeshtë, por nëse dëshiron ta dish, atëherë do ta tregoj se çfarë bëj. Po më kupton? Në momentin që mbledh të mbjellurat e këtij kopshti, atëherë unë i ndaj ato në tre pjesë. Një pjesë e jap për lëmosh. Një pjesë e ha unë dhe familja ime, kurse pjesën tjetër e mbaj për të mbjellur kopshtin dhe kështu e përsëris çdo herë, prodhim pas prodhimi, çdo vit. Atëherë për shkak të kësaj morësh shpërbimin e Allahut. Allahu të begatoft në kopshtin tënd. Zoti të bekoft.